Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cila është dispozita e agjerusit i cili agjerus, qoftë mashkull ose femër, iftarin e fillon me duhan, syfyrin e përfundon me duhan. Fatkeqësisht, kemi shumë prej vëllezërve, motrave të cilët konsumojnë duhanin. Lus Allahu na zogjel që duhanin prej gojave të tyre Allahu t'u alargon, prej gjepave të tyre Allahu t'u alargon, prej jetës të tyre Allahu t'u alargon. Janë të sprovuar me këtë sprov, me këtë mëkat. Fatkeqësisht iftarin e fillojnë me duhan, vetë që ta fillojnë me hurm, vetë që ta fillojnë me ujë ose me diçka tjetër, e fillojnë me duhan. Dhe syfyrin gjithashtu, vetë që ta kryjnë, ta përfundojnë me ujë, me hurm, e përfundojnë me duhan. Duhani është prej fllisirave, prej gjërave të pista, të cilat gjëra të pista të fllisëta Allahu ne ka ndaluar. Hurrimet aleikumul khabait, dhe juve u janë ndaluar gjërat e papastërta. Cigaria, duhani është gjë e papastër. Dhe kjo me vetë dëshmin e njerëzve konsumuesve të duhanit. Kishte qenë prej gjërave të mira të pastërta, do ta fillonin me bismillah. Kishte qenë prej gjërave të bereqeshme, nuk do ta shkilnin me këmbë. Kjo është një sprovë, vëllezër. Vllai motra ime ti, ta filloj shiftarin me duhan. Ta kry syfyrin me duhan, kjo është sprov, është një bela. Por ja, tash, muaj Ramazanit është një shans, është një mundësi e madhe për ty, që ti t'i shmangesh t'i gjunahi i këti harami, është një mundësi e madhe për ty. Andaj i shtoj lutjet e tua, që Allahu te bareku ve teala, të t'alargon këtë të keqe. Pa pikë dyshimi se, agjerimi yt është i pranuar, por shumë se vape prej agjerimit tënd janë shkatruar dhe janë larguar. Bereqeti syfyrit prej teje është larguar, se pejgamberi sa sëmë thotë, se haru fa inna fi suhuri bereke, hani thotë syfyr, bëni syfyr, sepse në syfyr thotë ka bereqet. Qfar bereqet do të kesh ti në syfyr nëse ti pin cigare ose e kryin syfyrin me cigare, me duhan? Qfar bereqet ka në syfyrin tënd? Sa se vape mund kesh ti nga gjerimi yt kur ti e fillon me, do të thënë, iftarin me duhan. Nuk themi se agjerimi nuk është i pranuar. Por vallahi shumë se vape, shumë shpërblime nga agjerimi yt janë larguar, janë shkatuar për shkak të fillimit të iftarit me duhan. Vetë që ta fillosh, vetë që ta fillosh me hurm, siç na ka porositur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vllai motra ime, të gjithë jemi gjunahqar, të gjithë jemi mëkatar. Qëllimi i këtij mesazhi nuk është që të të ofendoj, të të preki, të të shqetësoj, por du të të vetëdijsoj dhe të jesh i bindur se tash ekziston mundësi e madhe të shmangësh ti harami këtij gjunahi, e i cili haram gjunahi janë të sprovuar shumë vëllezër dhe motra. Andaj, shmanguni këtij gjunahi, këtij harami, kësaj papastërtie. Allahu thot, pse e mbytni thot vetën tuaj me dy durë të juja? Pse vllai motra ime e mbyt vetin tënd? Po edhe në Ramazan, duke ditur se gjunahi në Ramazan është më i madh se sa në muajt tjerë. Është muaj i shenjtë. Në këtë muaj do të shumë të kemi kujdes se çka veprojmë, çka themi, çka bëjmë. Lutë Allahun, Allahu të jep tawfik, sukses, të ta mundson që ti shmangesh ti gjunahi këtij harami. Lutë Allahun, shtoj lutjet e tua. Nëse me të vërtet, me plot sinceritet, ti dëshiron që ti shmangesh ti gjunahi, Allahu do ta mundson. Nëse këtë gjunah, këtë haram, e len me sinceritet për Allah, Allahu do të ndihmon, dhe pa pik problemi do të alash, dhe mende nuk ka me të qku. Hiç mende nuk ka me të qku me mendu për cigare, për duhanin, nëse e len me sinceritet për Allah. Tash është mundësia o ti duhan pirës, o konsumus i duhanit, tash është mundësia, shansa ti shmangesh, ti harami, këti gjunahi. Adhurime tonë Allahu kabul në e bëft. Agjerimin e mujtë e Ramazanit Allahu në pranoft. Allahu qoftë razi i knaqur me ne dhe juve. Allahu për të devoqmive në bën. Gjdo duhan pirës, nga kjoj gjunaha, Allahu t'ja mundëson që Allahu të largohet dhe të shmanget. Lus Allahu na zogjel që vlezrit tanë konsumus të duhanit, Allahu ti falë për edhe neve. Lus Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu në rrugën e drejtë të në drejton e të në uzon
Dhe çdo adhurim gjatë këtij muaji dhe jashtë këtij muaji, Allahu të na e pranon dhe na bof për atyre të cilat do të hynë prej derës Rejan, nga e cila derë nuk do të hynë në xhenet pos agjëruesve. Allahu për xhenetlive na bof. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.